Kanë mbetur edhe 3 ditë deri në fillimin e fushatës parazgjedhore të zgjedhjeve lokale të 3 nëntorit. Shumica e partive politike tashmë kanë përcaktuar sloganet e tyre për zgjedhjet lokale të nëntorit në Kosovë. PDK-ja në këto zgjedhje lokale sloganin orientuese do ta ketë për Kosovën Evropiane, LDK-ja sot komuna, nesër Kosova, kurse Lëvizja vend vendosje ta ndryshojmë së bashku. Partia e Bexhet Pacollit AKR-ja ndershëm me punë. Partia Haradinajt AAK-ja ende nuk është përcaktuar për sloganin e saj, por me gjasa do ta përdor Alianca për Kosovën, apo të njëjtin slogan në të gjithë komunat, sikurse kandidati për Prishtinë Besnik Tahiri, Alianca për Prishtinën.